Deputetja Lidhjes Demokratike të Kosovës Teuta Saçia, një herët edhe kryetare Komisionit për Integrime Evropiane, është e ftuar sonte në emisionin Kontakt, me të cilën do të zhvillojmë bisedën. Mirë se vini, deputete. Faleminderit. Mirë se u gjeta. Sot Parlamenti Evropian miratoi rezolutën për Kosovën. Na tregoni çfarë parashek kjo rezolutë në pika të shkurta. Mendoj që kësaj here ne patëm një lajm të mirë nga Strasburgu për dallim prej javës së kaluar ku ishte rezoluta nga Këshilli i Evropës për Kosovën. Është rezolut apo raport nga Parlamenti Evropian, në të cilën raportuesja Ulrike Lunacek, së bashku me deputat tjerë, kanë në brenda këtij raportit kanë shprehur atë brengën për rezultatet të cilat do duhej që të shkonin më tejt, të kemi më tepër rezultate pozitive, por gjithashtu edhe kanë shprehur mirë njohje për të arriturat të cilat janë bërë në Kosovë. Në këtë rezolut, si pike parë, përshëndetet në shkrimi i MSA-s dhe përshëndetet gjithashtu edhe adoptimi i paketës së mbështetjes për reformën regionale për të gjithë Ballkanin Perëndimor, në të cilin është edhe Kosova. Në këtë rezolut flitet edhe për asociacionin e komunave serbe dhe kërkohet që statuti i asociacionit të bëhet në akordans me vendimin e gjykatës kushtetuese të Kosovës, dhe të që e njeh vendimin e gjykatës dhe kërkon përkushtim në zbatim apo në draftimin e këtij statutit. Në anën tjetër, flitet për nevojën që Kosova të ketë një reformë më përmbajtësore në sundimin e ligjit, në luftimin e krimit të organizuar dhe të korrupsionit, në luftimin e terrorizmit dhe një reformë të thellë ekonomike, për të cilën Bashkimi Evropian gjithashtu mbështet me mjete të ndryshme këto reforma. Mendoj që sa i përket liberalizimit të vizave, zonja Lunacek ka qenë jashtëzakonisht vokale dhe fjalimi i saj dje në Parlamentin e Evropian në Strasburg ishte një fjalim të cilin mendoj që foli ma mirë se se cili Kosovar, ku tregoj atë gjendje në të cilin janë Kosovar, një gjendje të mbylljes në të njëjtën kohë kur prindrit e të rinjve të sotëm kanë pas mundësi të ustojnë, të rinjë sot janë të mbyllur në kufit e Kosovës. Pra, në këtë raport, në këtë rezolut, ka sinjalet të qarta për perspektiven e Evropianet Kosovës? Pa tjetër, është signali shumë i qartë. Bile thuhet që vazhdojnë këto signale pozitive për perspektiven Evropianet e Kosovës, pas në shkrimit të MSA-s, tash edhe me këtë raport. Në këtë raport, gjithashtu, në mënyrë të fuqishme, kundërshtohet dhuna e cila pëndodh në mënyrë të vazhdueshme në Parlamentin e Kosovës dhe në rrugë. Thuhet, kur kemi bashkëbiseduar gjatë vizitës me zonja Lunacek, thuhet që protestat janë të legjshme edhe askush nuk i kundërshton protestat. Në qoftë se nuk janë të dhunshme, në atë kohë, kur ato shëndrohen në protestat të dhunshme, atëherë komplet kërkesa të dala nga ajo protest, nuk mirën seriosisht dhe marri një konotacion komplet tjetër. Javën e kaluar keni qëndruar në Bruxelles, së bashku me deputetet e opozitës. Në të rëgani qëfar mesajë i morët nga zyrtarët e Bruxellit? Së pari, mendoj që ishte një vizit e fryqme, një vizit jashtëzakonisht pozitive, pasi patëm të gjithë deputetet aty, përveç dy deputetve të cilet nuk patën mundësi të vinë, zoti Gjavi Taliti ishte në Këshillin e Evropës dhe zonja Vjosa Osmani nuk patë mundësi për shkak të kujdesit ndaj fëmijëve që në Kosovë dhe s'patë mundësi të vinë. Për ndryshe të 8 deputetet ishin prezent, të gjithë deputetet nga opozita, deputetet nga partit minoritare dhe deputetet tjerë nga partit. Opozita mori pjesë në Bruxelles, mirë po e bojkojtoj punën të hënën në Komisionin për Integrime Evropiane. Fatkeqësisht, ajo ndodhi, në fakt shpresova që pas vizitës të cilën e patëm, pas kohës kur patëm mundësi të bashkëbisedojmë,
pas kohës kur ata patën mundësi që të shprehin idetë e tyre, kërkesat e tyre ndaj zyrtarëve të lartë evropian dhe patën mundësi që të ndëgjojnë mesazhet të cilat i morën, me të vërtetë shpresova që komisioni do të jetë në formë të plot ashtu si ishte në Bruxelles, po fatkeqësisht ajo nuk ndodhi. Cilat ishin mesazhet që i morët nga Bruxelles? Mesazhet të cilat i morëm në fillim ishin mesazhet që kërkojnë eliminimin e dhunës si mjet politik. Kërkuan dialog konstruktiv bile edhe në raportin për Kosovën, edhe në deklaratën zyrtare të komisionerit Han, thuhet që kërkohet një dialog konstruktiv në mes të pozitës dhe opozitës dhe kërkohet vazhdimi i punës në Parlamentin e Kosovës. Në secilin prej takimeve, fatkeqësisht është përmend dhuna dhe është përmend kërkesa për të ulur. Opozita normal e shprehu kërkesën e tyre që të shkohet në zgjedhje si mënyrë zgjidhjes së situatës, por në zyrën e komisionerit Han, kur kem, në fakt ishte pikrish zyrja ku mbahan bledhjet e zonjës Mogherini, tha që Kosova tashmë një vit ka humbur 6 muaj në 2014, pa qeveri, ka humbur 6 muaj nga pengesat e punës kuvendit të Kosovës, dhe në qovë se shkohet në zgjedhje edhe një vit do tjetë vit i humbur për Kosovën, dhe Kosova nuk e ka luksin që të vazhdon me humbjen e 2 viteve nga një mandat 4 vjeqar. Bile tha, jo nuk do të ndikoj negativisht vetëm në punën e Kosovës, po do të ndikoj negativisht edhe në rrugën evropiane të Kosovës. Dhe tha që ju jeni parlamentar, jeni të zgjedhurit e popullit dhe ju duhet të punoni për popullin e juj. Bile një fjalë e fundit ke interesante kur tha, tha që ju jeni tu ndërtu historinë, edhe Kosova tashmë ka arritur mjaft në këtë hapsin kohore prej pavarësisë apo prej çlirimit, por që duhet punë e përbashkët, opozitës dhe pozitës për të quajë proceset përpara. Pra ju thoni që edhe në rast që shkohet tani në zgjedhjet e parakoshme, integrimi i Kosovës në Evropë mund të shtyhet edhe për një vit. Sa besoni që mund të evitohet kjo kërkesë e opozitës për të shkuar vendin e zgjedhjeve të parakoshme? Mendoj që do duhej që të ulemi edhe të diskutojmë. Çfarë do teme, mendoj që duhet të diskutojmë. Unë mendoj që pozita dhe opozita pa marë parasysh cila parti e duan Kosovën, edhe mendoj që ata duhet të punojnë për Kosovën më tepër dhe të harojnë interesat personale, interesat partijake e tjera. Dhe kjo ishte kërkes edhe prej secilit, duke nisë prej takimit parë që e patëm me komisionerin Han dhe duke vazhduar me çdo takim në të cilin kem e ishin diku një 15 takime. Prandaj, mesazhet i murëm të qarta. Dialog konstruktiv mes pozitës edhe opozitës kërkuan që parlamenti të funksionalizohet dhe të punoj në dobi të qytetarve. Kërkuan që nuk kërkuan, as nuk kërcnuan, as nuk anashkaluan, po than që zgjedhjet ju tashmë keni humbur një vit, dyher nga 6 muaj. Në rast të zgjedhjeve ju do të humbni edhe një vit dhe a keni ju atë luks para qytetarve që t'i humbni edhe këto vite. Që e kalon me kuptu që nuk është mirë të shkohet në zgjedhje të parashme. Që e kalon me kuptu që normal ata janë diplomatë dhe nuk mund të thonë duhet të shkoni në zgjedhje apo s'duhet të shkoni në zgjedhje, po mendoj që institucionet që drejtojnë vetë. Që tuponi bien për atë që ka vesh. Po. Vendi mund të shkojë në zgjedhje të parakoshme nëse lideri i PDK-s Hashim Thaçi nuk zgjidhet president në bazë të një marrëveshje mes PDK-s dhe LDK-s. Sa besoni që do të sigurohen votat që zotri Thaçi të bëhet president? Po, kjo mënyrë e shkuar në zgjedhje është e përcaktuar me kushtetutën e Kosovës dhe në qoftë se nuk arrihet që të bëhet zgjedhja e prezidentit, atëherë brenda 45 dite vendi shkon në zgjedhje të parakoshme, në zgjedhje të jashtëzakonshme. Dhe ky është një prej skenareve të mundshme. Të them të drejtën, unë nuk besoj që ky skenar do të realizohet, duke pas parasysh në rend të parë interesin e Kosovës që të vazhdon punën dhe të shfrytëzohet ky mandat legislativ për punë të kuvendit dhe të qeverisë, dhe në anën tjetër nuk do duhej të ndodhte pasi koalicioni qeveritar
ka një numër të mjaftueshëm të votave. Janë disa deputet të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët po thonë që duhet të bojkotohet seansa kur do të zgjedhet Thaçi president. A rrezikon që kuvendit mos ketë korum në ditë në seancë kur votohet presidenti? Po, shiqo, mendoj që përveç zonjës Atifete Jajaga, asni president nuk u zgjedh me 80 vota. Mendoj që edhe kjo është pjesë e demokracisë dhe pjesë e skenës politike të cilën ne e kemi pa prej pas pavarësisë deri më sot. Unë mendoj që marrëveshjet të cilën e cila ekziston marrëveshja e koalicionit, do duhej që të vazhdonë dhe do duhej të jipët hapsin, të jipët kohë kësaj qeverie që të tregon rezultatin e vetë. Mendoj që janë arrit mjaft rezultate, duke nisur prej reformës fiskale, duke nisur prej punësimeve sezonale të cilat përbohen në për shtetet e bashkimit evropian, duke vazhduar pastaj me subvencione, me ngritjen e ekonomisë në agrikulturë, në IT, me ndërtimin e termocentralit të ri e tjera, mendoj që është punuar pavarësisht situatës për të cilën ka kaluar vendi, protesta, migrimi... Ashtu është. Migrimi atë që e përmendet edhe në raportin e Kosovës, edhe në deklarimet e zyrtarëve të lartë, thuhet që qeveria e Kosovës ka bërë një punë shumë të mirë me ndalimin e migrimit. Dhe migrimi sot në krahasim me atë se çka ka qenë vitin e kaluar, është në numra minimal çfarë duhet të jetë. E mendoj që ky mesazh është mesazh tepër i rëndësishëm për ministrat e punëve të brendshme të BE-s, të cilët do të japin votën nesër për miratimin e liberalizimit të vizave. Po në anën tjetër, mendoj që edhe ne duhet të ndalim së dërguari mesazhe të mospunës, mesazhe të mbuluara me tym e tjera në mënyrë që të ndihmojmë liberalizimin dhe qytetarët tanë të mos jenë më qytetarët e fundit në Ballkan apo në Evropë që janë të liberalizimi i vizave. Çfarë ju thanë konkretisht, a parashihet që gjatë këtij viti të hiqen vizat për kosovarët? Sepse njëri nga deputetet që ka qëndruar me ju, atje tha që në rast që institucionet e vendit nuk i përmbushin kriteret, gjatë këtij muaji nuk do të ketë liberalizim në këtë vit. Është interesant se të gjithë kemi qenë në të gjitha takimet bashkë, të gjithë kemi ndëgjuar njëri tjetrin, edhe kemi ndëgjuar mesazhet. Dhe me të vërtet po më vjen çudi kur po i ndëgjoj dy mesazhe interesante të cilat në emër të Brukselit i parashtrojnë fjalët e veta, por në thojzat e Brukselit që nuk është ndryshme. Që nuk është fair. Në Bruksel sa ishim, ne vizituam edhe zyrën e cila drejt për drejt mirët me liberalizim të vizave, ata thanë që janë në fazën e shqyrtimit të inputit të raportit, të cilin, mos ta quaj raport, se është fjalë e fuqishme, po të informatës të cilën Ministria e Integrimeve ka dërguar lidhur me këto 4 plus 4, apo 8 kritereve të shtes të cilat ka ndalë, dhe ata thanë që janë në fazë të shiqimit, në shkurt do të vjen një mini mision, i cili do të vjen që të analizon, na kanë thënë që raporte mo nuk do të kërkohen, pasi raporti i tret, i cili është dërzu, është raporti i fundit saj përket liberalizimit të vizave për qytetarët të Kosovës, dhe zoti Avramopoulos, komisionari, do të vi në shkurt dhe të në fakt lidhur me liberalizimin e vizave. Prej tyre, murëm mesaje shumë pozitive, tregun që janë jashtëzakonisht shumë të angazhuar, dhe që besojnë që kjo do të realizohet mbrenda vitit. Në anën tjetër, gjithashtu, gjatë takimeve që i patëm, pat një mesazh për ne dhe një breng lidhur me hezitimin që po shfaqen disa hezitime jo në ato 5 shtete mosnjohëse, po në shtetet e fuqishme të BE-s që përmenda Gjermania, Franca, Suedia e tjera, të cilët përshkak të numrit të madhë në të kaluarën dhe përshkak të skenave të cilat përdalin në për televizionet dhe qytetarët e tyre përshojnë që mund të ketë ndo një hezitim. Bile, jo një, po disa prej tyre kërkuan që pikrisht Komisioni Integrimeve, në të cilin janë edhe pozita edhe opozita,
të bëjë në mënyrë të përshpejtuar vizita pikrisht në këto shtete, që të takohemi me parlamentarët e këtyre shteteve dhe të takohemi me ministrat e punëve të brendshme të cilët do të votojnë për liberalizim në mënyrë që drejt për drejt t'ju tregojmë që Kosova nuk ka më problem me emigracion. A jeni duke menduar për të votuar në këto shtete? Po, jemi duke menduar edhe unë shpresoj që edhe antarët e opozitës, ashtu si ishim së bashku në Bruxelles, të jemi së bashku në vizitë edhe në këto shtete dhe t'i japim një kontribut sa do të vogël që ky kapitull të mbyllet njëra për gjithmonë. Kriter i paplotësuar për liberalizim të vizave është edhe vendosja e avokatit të popullit në objektin e gjykatës kushtetuese. Pa. A do duhet në këtë rast gjykata kushtetuese të reflektojë apo në rast që nuk kemi reflektim a duhet qeveria të ndërhyjë në këtë rast? Po në radhë të parë mendoj që është e padrejtë prej gjykatës që të vazhdon të jetë pik apo kriter në vazhdimësi i mos përmbushjes detyrave tona, po në anën tjetër mendoj që qeveria nuk do duhet të mirët më me gjykatën kushtetuse, po duhet të gjenë një hapsir për advokatin e popullit, e mendoj që atë janë duke e bërë, kam informata që janë duke biseduar që shumë shpejt avokati i popullit ta ketë një shtëpi të vetën. Gjatë këti muaj? Gjatë këti muaj, pa tjetër gjatë këti muaj. Pa. Zonja Saciu, ne të falenderojmë për intervistën. Faleminderit edhe juve. Paqet punën e mbarë. Faleminderit. Ne të ndëruar shikues, rikthehemi sërish në studio pas një bloku të reklamave.